Hitaj, të lutem, e mora vesh përgjigjen, po e shfrytëzon gjithë zërin, më që nesër s'do e përdor këtu në studio. Kthej një përgjigje se kam edhe për të pyetur zotin Strazimiri, sepse nuk është pjesë e drejtuesve të Sharkut. Arsyet nuk diskutohet fare që janë ato që tha zoti Teliti, një pjesë ato që tha dhe zoti Strazimiri. E shikon, ka dashur të mbështesë. Pra, nuk diskutohet arsye. Diskutimi është në tjetër aspekt. Kur ti thua që ka shumë paknajsi, se ky është problemi, te paknajsia, jo te probleme. Problemet janë shumë të forta, por paknajsia unë nuk e di, është kaq e fortë apo jo, dhe kënajsia ose mbështetja ndaj opozitës është kaq e madhe apo jo. Në qoftë se është një paknajsi dhe një mbështetje kaq e madhe ndaj opozitës, nesër bëhet nami, të martën Edi Rama ikën qeveri teknike, shpallë qeverin teknike, por nëse nuk është pjesëmarrje e jashtëzakonshme, nëse është një protest me thjesht 10.000 veta, 5.000 veta, 15.000 veta, atëherë do thotë që problemet janë të mëdha, po mbështetja për opozitën nuk është e madhe. Pra gjithçka për mua nuk ka të bëjë vetëm tek problemet që janë i përjetojmë të gjithë, sepse dhe ne me rrogën tonë jetojmë. Dhe ne në këtë vend jetojmë. Por problemi është te mbështetja. Dhe pastaj nëse shkojmë më larg, nuk është mbështetja. Përse nuk është mbështetja? Nuk është mbështetja sepse kemi atë që themun riciklim të njëjtët persona, apo nuk është mbështetja sepse nuk përçohet besim. Për mua diskutimi është mbështetja se sa probleme. Problemet janë, kanë qenë dhe do të jenë sepse fatkeqësisht në 34 vite për faj të kësaj politike që ka patur Shqipëria dhe që ende ka, nuk ka ngritur asnjë parlament të fortë, nuk ka ngritur as institucione të forta, nuk ka ngritur as demokraci të fortë. Tani un kam qenë gazetar edhe kur Partia Demokratike ka qenë pushtet. Ju siguroj që nuk ka qenë demokracia ai sa thuhet tani që ka qenë kur ishte PD-ja në pushtet. Mjaftoj të kujtoj që zoti Berisha mori deputet nga Partia Socialiste të pak kënaqur me Ramën, edhe i tha demokratëve do t'i votoni tani se i dua unë. Madje njëri prej tyre kishte qenë edhe ministër në kohën e komunizmit, kryetar kuvendi në kohën e komunizmit. E mori i tha demokratëve e dua unë dhe mbaroi puna. Pra, institucionet dhe partitë shqiptare janë ato që kanë dëmtuar demokracinë, nuk e kanë dëmtuar qytetarët. Dhe tani pesha kryesore kush është? Fitimi i besimit është betejë më e madhe dhe më e vështirë që ka një opozitë. Mendoj që se kanë fituar duke u bashkuar është... Hitaj, nëse mund të të pyes, të marr një koment si gazetar, nëse kanë fituar atë demokratin që ka qenë një pjesë, ka qenë edhe të zoti Basha, kishte paqartësitë të tjera. E kanë fituar. Por të thuash që ka fituar elektorati i gri, mua më duket larg. Larg elektorati i gri.